Një investigim i medjave gjermane ka bërë të bien këmbanat e alarmit për ndryshimet të cilat mund të ndikojnë rrjedhën politike të vendit në një të ardhme ndoshta jo edhe shumë të largët. Sipas ulumtimit, Partia Populiste e Djathtë AFD mban të punësuar më shumë se 100 persona, të cilët janë të lidhur me grupime me qendrime armiqësore ndaj Kushtetutës Gjermane. Verifikimet e medias publike bavareze, Bayerischen Rundfunk, tregojnë se mbi gjysma e 78 deputetëve të AFD-s punësojnë njerëz të cilët janë kategorizuar si ekstremistë të djathtë. Kjo ka ngjallur shqetësim të madh mes deputetëve dhe punonjësve të Bundestagut Gjerman. Në njërën prej zyrave të një godine të ti, thuhet të jetë varur madje dhe tabela me emrin e Frank Pasemanit, i cili ka qenë deputet i Partisë Populiste të Djathtë. Ai u përjashtua në 2020 nga partia dhe nga grupi parlamentar, i akuzuar për sjellje që dëmtonin partinë dhe për qëndrime antisemitiste. Në këtë mënyrë, Pasemani nuk lejohet të zgjidhej për një pozicion të rëndësishëm, por me sa duket si punonjës po, sepse sipas radios publike gjermane BR, ai punon për deputetin e AFD-s Jürgen Pohl. Pasemani dhe Pohl vet nuk janë shprehur në lidhje me këto hulumtime. AFD-ja e ka hedhur poshtë raportimin dhe kryetaria e grupit parlamentar të saj, Alice Weidel, u shpreh këtë javë se kjo është qesharake. Presidentja e Bundestagut Barbel Bas e SPD-s megjithatë deklaroi se do t'i verifikoj pretendimet, ndërsa zëvendësja e saj, Katrin Göring-Eckardt, foli për një rrezik për demokracinë parlamentare.